Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! Nuk e keni ditur më par, jasi të përdor një hudhërën për të larguar e rudhat në vetëm 7 dit. Problemi më i mathi femrave të të gjitha moshave është shfaqja e rudhave qofshin ato të moshës apo të mimikës, Trajtimi 7 ditor që do t'ju paraqesi në këtë postim, do t'ju vinë në ndim që të reduktoni, ndje shumë duke në rudhave. Merë një një thelp hudhër dhe pritini në copa të vogla, dhe të bëjni në formë pureje. Më pas shtoni një luk të pastër dhe një luk balt për maska kosmetike, që mund t'a gjeni në farmaci, përzdini të gjithë përbërësit së bashku dhe i sa të formohet një masë homogene. Parës të të aplikoni maskë në fityr, pastroni atë mirë nga të gjitha pa pastërtit. Aplikoni maskë në fityr dhe mbajni për rreth 20 minuta, diri sa të thahet. Shpëlaj fityrën më të vakët, përdoreni këtë metodë të gjdo ditë, pas 7 ditëve të para do të vëreni, rezultate të dukshme. Bëjt fjalë për një maskë naturale dhe pa kosto, nëse dëshironi mund të atregoni edhe mi gjëve tuaj. Këto janë maskat naturale për të reduktuar rudat të styve pas të tri djetave. Rudat të styve janë të para që shfaqen sidomos pas të tri djetave. Nëse u kushtoni pak vëmëndje me ca produkte të thjeshta, mund të reduktoni pak sepse për të zhdukur krejt nuk mundeni. Një mënyr është ajo me fruta. Për lëkurën e pa hidratuar dhe me rudha frutat më të mira për t'u aplikuar janë kajsit, banane dhe pjepri. Mund të përgatisni në mikser një krem me tri fruta dhe të aplikoni në zonën e syve. Vetëm se duhet të përgatisni këtë gjë disa herë edhe karotat janë efektive. Për lëkurën e fityrës janë të pasura me vitamin A, kanë vlerat të larta ushqyese dhe i apin jetë fityrës, grini me rende një karotë dhe aplikojni drejt për drejt në fityrë. Lërëni për rreth një minuta dhe shpëlajni me ujtë të ngrotë. Karotat kanë vlera dhe nëse i hani vazhdimisht në për salata apo gatimet të ndryshme. Vaj u lirit është një nga trajtu e sit më të mirë kundër rudhave. Masajoni fityrën me disa pika vaj u lirit dhe do të shihni me njëherë efektet. Maska naturale për largimin e rudhave. Gjdo dit njërësit në të gjithë botën kërkojnë mënyrat më efektive për të mbajtë lukurën e tyre të re dhe të bukurë. Kjo ndoshta është edhe arsyeja pse në treg ka pafond produkte kozmetike për mirëmbajtjen e lëkurës, por pavarësisht që këto produkte mund të kushtojnë shumë, nuk do të thotë se janë efektive dhe pa efekte anësore. Njërzit në vende të ndryshme në përbot kanë rutina dhe tradita të ndryshme në lidhje me shëndetin dhe bukurinë. Prandaj, egzistojnë edhe shumë loje të maskave naturale që mund të nëndimojnë për të pasur lëkurën perfekte. Këto do të rëndistim disa tyre që përpost që janë naturale dhe nuk kanë asë një efekt ansor, janë edhe shumë efektive dhe të lehta për të përgatitur në shtëpi. Maska me limon kundër rruthave Ju duhen një limon dhe 2 dhe në tre lukë gjele mjalt. Pa mbuk, si ta përgatisni dhe ta përdorni këtë mask. Shtry limonin, lëngon për me mjalt, nëse keni lëkur të ndjeshme preferohet që të shtoni edhe pak uj të këllëngu i limonit, vendosë këtë përzierje me pambuk në fityr, lëreni të qëndrojt dheri sa të thajt dhe më pas, Pastrojni fytyrën me uj. Aplikojni këtë mask njëherë në javë. Rezultate që do të shihni. Lëkure butë dhe e shëndechme, fal vitaminës e dhe cë. Lëkur elastike dhe rinore, fal flavonoideve, që gjende në agrume. Maska naturore me karotë dhe mjaltë. Ju duhen një karotë, dy lukë gjellë dhe mjaltë. Si ta përgatisni dhe ta përdorni këtë mask, lajni dhe prini karotën, vendosteni karotën në blender. Kur të jetë gati, shtojeni edhe mjaltin dhe përzdjeni mirë, vendosteni maskën në fityr, lëreni të qëndroj për 20 minuta, pastroni fityrën me ujë. Këtë tretman aplikojni dyherë në javë. Rezultate që do të shihni lukure shëndec me falë sastisë lartë të antioksidantëve, reduktim i rudhëve, krem për lukure e qafës me vajë liri, vazelin dhe vitamin E, një duhen, 10 ml vajë liri, 3 kapsule të vitaminës E, 3 g vazelin. Si ta përgatisni dhe ta përdorni këtë maskë? Vendosni të gjithë për bërstit në njenë dhe përzdieni mirë, nëzëheni enën, më pas, lëreni të ftohet, më pas për bërstit vendosteni në njenë tjetër, aplikoni kremi në qafës dhe në gjokës parës të të shkoni në gjumë, nëse cilën natë, rezultate që do të shihni, pas 2 muaj, qafa dhe gjokës të juaj, do të duken të freskë dhe rinorë, Lëkur elastike Maska shumë të thjeshta për të përgatitur në kusht e shtëpia dhe për të shtukur rrudhat. Kur kalon moshën 25 vjeq, disa rudha fillojnë të shfaqë në fiturën tuaj kryesisht në zonën e balit dhe poshtë styve. Trajtimet e bukurist janë shumë të kushtueshme, por kjo nuk do të thotë që ju duhet talini fiturën tuaj pas një përkujdesje. Për këtë arsye ne do t'ju sjellim këtu recetën se si të bëni mask për fytyrën në kusht të shtëpie me përbërës shumë të thjeshtë. Mask me banane dhe mjalt. Nëse keni fytyrë të thatë, kjo mask është ideale. Lëkura e thatë është e prirur për të rrudhur para kohe. Ju nevojiten një banane, dy lukë mjaltë dhe disa pika limoni. Shtyp një bananen, hidhe një mjaltin dhe pikat e limonit, përzdjeni mirë këtë tre përbërës dhe maskën e kryuar vendoste një në fityr për 10 minuta. Maskë me të bardhën e vezëve dhe kos. E bardha e vezëve ndimon shumë në rigenerimin e lëkurës, bashkoni të bardhën e vezës me 2 lukë kos dhe maskën e kryuar e vendoste një në fityr përdor një ujtë ngrot për të hequr maskën. Si të hiq një rruda dhe vijat e pa dëshiruara rreth e buzës. Këtu do t'ju propozojmë recetën e një kremi anti-rudhë natural të pasur me acide indyrore, antioksidantë dhe vitamine që hidraton lukurën për rreth buzëve, pengon formimin e rudheve dhe i rikthen elasticitetin e humburë për bërstit janë 200 ml vaj bajamesh, 120 g dyll blete, 50 ml uj të rëndafili, 50 ml vaj esencial të rëndafili dhe një vazdo e vogël qelqi. Përgatitja, shkrini fillimisht dyllin e bletës me antë të teknikës ba mari. Shtoni vaj në bajameve dhe vaj esencial të të rëndafilit, dhe përzini dirim sa masa të lidhet. Në momentin që vini rese tre përbërsit, kanë kryuar një mas kremoze. Shtoni ujnë e të rëndafili dhe vendosteni në vazo. Lëreni të forcohet dhe mbajni larkë dilit dhe ngrohtëstis për dy dit. Përdore një më pas dy dhe në triher në disti pas dëshirës. Pas të ta vendosti në fytyrë mos të shpëlani dhe as të afshini, sepse fytyra e përthith në mënyrë naturale, do të vini re për që pas të javës të dy të përdorimit. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!